Me arsyetimin se mund të pengoj ecurinë e procesit gjyqësor, dhomat e specializuara të Kosovës i kanë vazhduar ish presidentit Hashim Thaçi para burgimin edhe për 2 muaj të tjerë, për rastin gjyqësor për pengim të drejtësisë. Sipas vendimit të gjykatës, në rastin ku Thaçi akuzohet bashkë me Bashkim Smakajn, Isni Kilajn, Fadel Fazliun dhe Hajredin Kuqin për vepra penale kundër administrimit të drejtësisë, vazhdimi i paraburgimit është i domosdoshëm. Kjo masë është e panevojshme dhe ashpër, thot e hatmiftara nga Instituti i Kosovës për drejtësi. Kemi thënë që fatkeqësisht ka pasur masa shtrënguese, si themi, masa paraburgimit ndoshta përtej afatit të arsyeshëm kohor. Për ne është e pakuptim që të pandehurit të mbahen paraburgim për vite të tëra, sepse nëse do të kemi një aktgjykim lirues, atëherë cili do të jetë një mënyrë arsyetimi i gjykatës që i ka kufizuar lirinë e lëvizjes, të në këtë rast krerëve të ushtrisë qlerimtare të Kosovës. Gjykimi ndaj krerëve të UÇK-s, Thaçi, Veseli, Krasniqi dhe Selimi ka hyrë në fazën finale. Nga e hëna nisin seancat ku pritet fjala përfundimtare e palëve. Lidhur me këtë, avokati i Thaçit Luka Misetiç ka thënë për ETK-n se janë të gatshëm për këto seanca. Mbrojtja ka bërë përgatitjet e nevojshme për fjalën përfundimtare. Sipas planifikimit të publikuar në faqen e speciales, me 9 shkurt në seancë parashihet deklarata përmbyllëse e prokurorisë, e cila do të vazhdojë edhe më 10 shkurt, ndërsa pas saj planifikohet deklarata përmbyllëse e mbrojtjes së viktimave. Ndërkohë, deklarata përmbyllëse e mbrojtjes së Thaçit dhe Veselit do të mbahet në seancën e 11 shkurtit. Veseli do të vazhdojë edhe në seancën e 12 shkurtit, pas të cilit pason deklarata e mbrojtjes së Selimit. Më 13 shkurt vazhdohet me dëshminë e mbrojtjes së Selimit dhe Krasniqit, e cila ka rezervuar edhe seancën e 16 shkurtit, në të cilën janë paraparë edhe pyetje të mundshme nga trupi gjykues. E ditën e fundit të parashikuar për fjalën përfundimtare, më 18 shkurt janë paralajmëruar përgjigjet nga palët, derisa krejt në fund 4 të akuzuarit, Thaçi, Veseli, Krasniqi e Selimi, do të kenë deklarimet e tyre për procesin gjyqësor. Pas kësaj, hyn në fuqi afati për trupin gjykues që të marrë vendimin e shkallës së parë për 4-shën e UÇK-s.